Lajmet daneze në klubin Bardhëkuq në ditët e para të mërkatos së janarit. Dy klubet të Superligës daneze janë të interesuar për të blerë kartonin e talentit maliqar të Skënderbeut Uer Dimara. Sot 7 mëson nga burimet sigurta se Odense dhe Aarhus kanë shfaqur interes konkret për fantazistin e Skënderbeut dhe më njëherë kanë kërkuar informacionet e detajuara për të në klubin korçar. Fakti që Mara në 3 sezonit e fundit është shndruar në një titular të pa diskutuar tek Bardhëkuq ka sjell edhe interesimin e shumë klubeve, me cilve edhe dy ekipeve të njohura daneze. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se bisedimet zyrtare mes klubeve kanë nisur tashmë dhe presidenti Ardian Takaj është ai që po udhëheq negociatat për Skënderbeun. Një gjë është e qartë, se klubi korçar e ka caktuar një çmim minimal prej 300.000 eurosh lojtarit për të lëshuar kartonin. Mesohet se Takaj është i vendosur që klubi që do të ofrojë më shumë do të marrë të drejtën e kartonit të lojtarit, ndërsa Skënderbeu mund të mbajë një përqinje të vogël të pronësisë së futbollistit. Në rast se klubet e elitës daneze nuk përmbushin pritshmërinë e presidentit kuj fundit, është i vendosur të presë një ofertë më të mirë në muajt në vazhdim, duke u nisur nga fakti se vetëm këtë verë Mara rinovoi kontratën me Skënderbeun. Vëzhguesit e të dy ekipeve kanë kohë që ndjekin paraqitjen e fantazistit nga afër, madje kanë qenë në Korç para pak javësh për të parë në ndeshjen e fundit lojtarin duke luetur me Skënderbeun në shtëpi. Kjo e bën akoma edhe më të mundshme finalizimin e kësaj lëvizje brenda muajit janar, pasi lojtari pëlqehet mjaft nga këto dy ekipe daneze, teksa shihet si përshtatshëm për lojën e tyre. Kampionati danez është në kulmin e tij, dhe pas javës së 17 Aarhus pozicionohet në vendin e 7 me 21 pikë, ndërsa Odense në vendin e 9 me 20 pikë.